Një mundësi art për studentët e Fakultetit të Biznesit në UAMD dhe jo vetëm, shihet edicioni i 5 i Panairit të punës dhe karrierës që hapi dyert sot. Rreth 100 sipërmarrje nga Durrësi dhe Tirana merrnin pjesë në këtë panair, duke ofruar për studentët e interesuar mundësi të shumta punësimi sezonal apo afatgjat, si dhe praktika pune apo kurse të specializuara të financuara nga vetë bizneset, me kosto zero për të rinjt. Ne gjithmonë kemi pas bashkëpunime studentë UAMD-s, qoftë part-time, qoftë full-time. Ne kemi shumë oferta aq më tepër gjatë sezonit turistik që sapo fillon. Kemi shumë vende të tjera pune normalisht që mund të ofrojmë për student. Ajo që ne po mundohemi të bëjmë nëpërmjet këtij programi është që të krijojmë gjeneratën e parë të pilotëve komercial shqiptar. Çdo gjë është e financuar dhe fal një bashkëpunimi që ne kemi me një kompani këtu në Shqipëri, çdo gjë është e parapaguar dhe studenti, kandidati, nuk ka nevojë të bëjë asnjë pagesë fillestare. Jani Groballi është një nga studentët që në edicionin e parë të panairit u punësua nga një operator turistik, ku vijon të punojë edhe sot. Për të, por dhe për të rinj të tjerë që aktualisht vijojnë studimet, ofertat e punësimit nga sipërmarrjet private janë një shans më shumë për ta për të integruar në tregun e punës. Për mua paneri i punës të fakt ka qenë një bingo, sepse kam gjetur vendin tim, ku kam kryer karrierën që kam në ditën e sotme. Biznesi ku unë aktualisht punoj, kemi vende pafund në pjesën e financës, hotelerit, turizmit, shërbimit. Ne si fillim po kërkojmë mundësitë për të filluar punë për degën që ne po studiojmë. Kemi ambiente pune të përshtatshme, të shohim edhe vendet për praktikë. Edhe internshipe, praktike. Ka oferta për punë? Ka plot gjithë këto biznes më parë. Na jep shumë mundësi vetë për praktikën, që pas praktikës mund të kemi mundësi për të hyrë në punë. Ky panair është një nga eventet më të rëndësishme që forcon më tej marrëdhëniet midis Fakultetit të Biznesit dhe sipërmarrjes në Durrës dhe Tiranë, gjë që u theksua dhe gjatë fjalës së dekanit Llambi Prendi dhe rektorit Shkëlqim Fortuzi. Ky panair nuk është thjesht një ngjarje. Është një hapësirë bashkëpunimi ndërmjet universitetit, institucioneve publike dhe sektorit privat. Një platformë ku studentët tashmë kanë mundësi reale të informohen, të aplikojnë dhe të ndërveprojnë me aktorët e tregut të punës. Ky panair është shumë më tepër se një aktivitet. Ajo është një urë konkret të bashkëpunimi midis universitetit, tregut të punës dhe shoqërisë në tërësi. Shumë nga bizneset pjesëmarrëse nënshkruan marrëveshje bashkëpunimi me Fakultetin e Biznesit, si dhe ofruan bursa studimi për studentët. Duke besuar që edukimi është investimi më i mirë që mund të bëjmë për këtë qytet, jemi bërë pjesë e kësaj thirrje, pikërisht për të lehtësuar sadopak barrën financiare të këtyre të rinjve dhe pse jo të bëhemi kontribut për një të ardhme sa më të drejtë dhe të qëndrueshme për këta të rinj. Edhe në këtë edicion të 5, panairi synoi të shërbejë si një pikë bashkimi për bashkëpunimin midis ofertës dhe kërkesës në tregun e punës, si dhe për të prezantuar mundësitë që ofron ky treg në Durrës dhe kryeqytet në të gjithë sektorët e ekonomisë.